Kosova përkujton të rënët për lirinë në Krusht të Madhe. Presidentja Vjosa Osmani ishte para që vendosi kurora me lule dhe nderoi të rënët duke theksuar se ky vend nuk është vetëm simbol i dhimbjes, por edhe i qendresës. Më pas, homazhe bëri edhe kryeministri Albin Kurti. Të dy udhëheqësit, rastin e përkujtimit të 26 vjetorit të masakrës në Krusht të Madhe, theksuan se kjo sakrificë e madhe për lirinë nuk do të harrohet kurrë. Masakra e Krushtës së Madhe nuk është vetëm një krim i tmerrshëm i para 26 vitesh. Është e përditshmja jonë, është e sotshmja jonë, sepse dhimbja vazhdon edhe sot, njësoj sikurse para 26 vitesh. Ajo është një betejë e hapur për drejtësi. Prandaj nuk mund të lejojmë që gjaku i atyre që ishin të pafajshëm të mbetet pa zë e që sakrifica e tyre të harrohet. Ne nuk duhet të heshtim, ne nuk duhet të ndalemi, nuk duhet të lejojmë që drejtësia të vonohet pafundësisht. Masakra në Krusht Madhe ishte pjesa akt akuzës për krime lufte kundër kasapit Ballkanit Slobodan Milošević. Përkundër kësaj drejtësia ende nuk ka vepruar dhe kryerësit nuk janë dënuar. Është evidente që policët dhe ushtarët e Serbisë kanë pasur urrëtie të mëdha dhe plan të qartë për të kryer krimet ku brenga e tyre më e madhe ka qenë zhdukja e kufomëve. Udhëheqësit e Kosovës homazhet i vazhduan edhe në Krusht të Vogël. Forcat serbe nuk u ndalën vetëm me vrasjen. Ata dogjën trupat për t'i mbuluar gjurmët e krimit, por asnjëherë nuk mundën ta fshehin të vërtetën. Nga rrënojat e Krushtës së Vogël, nga plagët e saj, nga toka e djegur, kanë dalur njerëzit më të fortë, më qëndrestar që mund t'i njeh njerëzimi. Ajo që ndodhi këtu nuk do të harrohet kurrë, jo për hakmarrje, por për t'u mos përsëritur asnjëherë. Çështje urgjente adresimi krimeve të kryera gjatë luftës, sepse përderisa këto krime nuk vjetrohen, dëshmitarët e këtyre mizorive vetë pas viti po plakën e po paksohen. Përballë një gjenocidi kaq të egër, ka vetëm një përgjigje dinjitoze, të vihet në vend drejtësia si një imperativ moral e universal për çdo viktimë. Masa e krimit atë botë e detyroi NATO-n të ndërhynte. Në datat 25, 26 dhe 27 mars të vitit 1999 në fshatin Krusht të Rahovecit, forcat serbe masakruan 243 persona, 893 shtëpi private dhe shoqërore u shkatruan nga flakët.